Në kuadër të aktiviteteve për forcimin e plot kadrovik të Partisë për Prosperitet Demokratik mbrëm në sallën e madhe të kuvendit të komunës, dega e Partisë për Prosperitet Demokratik në Tetovë e mbajti kuvendin e parë zgjedhor pas kongresit të suksesshëm të saj të 7. Në kuvend 85 delegatët e pranishëm zgjodhën kuvendin e degës prej 33 antarësh, si dhe kryesin e degës prej 15 antarëve. Kuvendi zgjodhi unanimisht profesor doktor Musli Feratin për kryetar të degës, Afërdita Hamitin për sekretare, si dhe Islam Ajruli dhe Naim Shabani për nën kryetar. Keni drejt në bastë edhe statutit edhe regulore së punës partijse, me njerë bas kongresit të fillojnë edhe aktivitetet në degë. Dhe ne, ja, që një javë që kaloj, edhe me njerë mblodhëm aktivin e degës, edhe vendosëm sot mbam kuvendin zgjedhur në të cilin i zgjodhëm të gjithë organet me të cilet do të nisim fush veprimin politik dhe organizativ në degën e Tetovës. Në ndërkohë, kryetari i Partisë për Prosperitet Demokratik, Abdyladi Veseli, me bashkëpunëtorët e ngushtë që ndrojnë në Strugë, ku me kryesinë e ngushtë të degës së Strugës, i bën para përgatitjet për mbajtje në kuvendit zgjedhor të degës në Strugë. Partia për Prosperitet Demokratik vazhdon aktivitetet e konsolidimit me kuvendet e radhës në Gostivar, Saraj, Karshiak, Hasanbek e tjerë. Për ndryshe, Partia për Prosperitet Demokratik me 10 shtator mbajti kongresin e 7 të jashtëzakonshëm, ku unanimisht për kryetari Partisë për Prosperitet Demokratik u zgjodh Abdyladi Veseli.